një emision që bëhet me 11 moderator sot. Përmend diçka që i bën krenar shqiptarët për vendin atyre. Përveç Marinit, që i bën krenar. Unë mirë, balon doktora si dije. Kush do bëj doktori? Po çfarë bën ndërkohë që shet televizor? Ha. Bëjnë seks. Televizori është më qeft të shtëpia Megit. Piramida, të martën, ora 21 në Top Channel.